Kubot. Kjo është një botë gënjeshtare, që se beson asnjë i gjallë. Të merë për dore, të fut në vale, dhe thot, kërce, o gjë e marë. Kjo është një botë grabitqare, një gjungël jetë e vërtet. Me ceremoni të qonë në vare, edhe pse të ka helmuar vetë. Kjo është një botë krejt e sajuar, nga njerës koti lukuni, me djalin thot je dashuruar, dhe djal është vetë si asë njeri. Kjo është një botë e neveritshme, që ta fut gjindin në krevat, të thot kjo jetë është e magjishme, magjia vetë është djalë i lartë. Kjo është një botë krejtësisht e çmendur, për një puthje të hap luft, të vjen në varre tepër dendur, dhe sa je gjallë, të vdesësh ngutë.